me krijetarin e komunës u takuam edhe thot disa vretjet e direktori i shkollës edhe i gradinkës që të ketë kujdes ma shumë atina, po nuk kanë qëllimi që ajo fëmija shka selën të gradinkët të shkolla i bën këto, sepse najna, 7 herë najna censurme, me krejta në gjarja që ka e ndodhë, 7 herë ka ndodhë këtë problem të na, që do me thonë nuk ka lidhje kjo me fëmijë që ka selën rreth gradinkës edhe shkollës. Që ajo, po na ka do një tjetër pasoj, mas kësi, na tjetër, si pas mendimit tim, kjo në është do një lidhje tjetër se 7 herë ndodhë dhe familja jonë jo me kërcënime, po direkt me bombardime. Edhe kryetari i komunës lipi nga drejtori, nga policia, që të kete ma shumë policia ti, po zdo me thonë që ati policia do të na ruje neve për çdo çast e çdo moment. Po. Edhe që ajo, është këto në motivat, nuk i dim për shkanë, patëm një biset, qëtë me fëqinë tonë, që shkina me ato kuj shki, qka jina, atë nuk kina në problema mo. Me ato qka vinë dhe qka e bojnë këtë qullë, na nuk i dim ato. Ashtu në që... A me ndoni sa pas të takimi do të zilat probleme? Jo, kur se si ku mundësh ti pas të ka takimi ti shkon shpik, ku mundësh me dita e vetë benzini si vetë bumi. Aje që ka nësullmoj me kerë, është denu me 6 mujë burë. Ashtu në liri, me revolë para shpis, me kita, du me thonë që a ka qëtësia tina, a mu siguria kje, s'ka. Aje, denimin e ka marrë pa kanë në gjithë.